som du får mange utfordringer. Një është mos dekurajohen për të realizuar të drejtën e vet në bazë të kontratave. Ajo për cilën u dakorduam sot është promovimi investimeve të reja dhe për pushimin nga taksat për investimet e reja të cilat do të ndodhen në Republikën e Kosovës. Ka qenë një temë diskutuar gjatë, ka qenë një temë e cila gjithmonë ka pas dhe ka për synim rritjen e konkurrencës së Kosovës për të tërheqë investime, qofshin ato të brendshme apo qofshin të jashtme. Dhe ne jemi marrë dhe sot për disa kriterë, të cilat unë besoj që shumë shpejt dhe të bëjmë vendim e qeverisë, dhe këto kriterë janë që çfarë mase e investimit dhe çfarë mase e punësimit në për këto ndërmarje, do kjetë kriterë për heqjen e të gjitha tatimeve, kur flasë tatimeve për investime, pra flasim për heqjen edhe të tatimit në korporata, edhe tatimit në vlerën e shtuar për investimit të cilat bëhen, dhe ne kemi mendu dhe jemi dakordu sot me biznesin që të kemi se paku 4 kategori, është kategoria parë e cila do të shkon për investimet e reja mbi 10 milion euro dhe krijojnë mbi 150 vende pune, do të ketë pushim nga taksat për 7 vite. Për investimet e cila të shkojnë deri në 10 milion euro dhe krijojnë së paku 100 vende pune, do të hiqet, do të aplikohet pushimi së paku për 5 vite. Për investimet e reja prej 2 deri në 5 milion euro dhe së paku 50 vende të reja të krijuara për punësim, normat do të eliminohen, pra pushimi nga taksa do të jetë për 4 vite. Ndërsa për investimet deri në 2 milion euro, që ka të bëjë me investimet e vogla, që ka të bëjë me bizneset e trinjeve, që ka të bëjë me bizneset e grave dhe bizneset tjera të cilat janë të natyrës e investimit më të vogël, por që punësojnë së paku 30 vende pune, pushimi nga taksa do të jetë për 3 vite. Edhe kur ka thënë që shumë shpejt, kur është shumë shpejt? Ne besojmë që një ndër tema të cilat shteti duhet të fokusohet. Për shkak se vitet e fundit ka pas pak investime me kasën është me vitet që jenë kohën në 2005. Në diskutim edhe me biznesin, ne u dakorduam që në vazhdim të implementimit të ligjit për personat me aftësi të kufizuar, ne do të marrim edhe masa tjera, shtes, të cilat do të bëjmë të njohura pas analizimit të cilat u kërkua nga biznesi, dhe në mënyrë që të jetë i aplikueshëm edhe ligji, por njëkohësisht edhe të mundsojmë atyre që aktiviteti tyre intelektual dhe afares të reflektohet në lehtësirat të cilat ofrohen për investime të reja. Konform këtij bashkëpunimi dhe trajtimit të barabartë të bizneseve, ne në vitin në 3 mujorin e parë të këtij viti kemi 20 milion euro të hyra më shumë nga dogana dhe është në mënyrë të drejtë për drejt luftim i përbashkët i ekonomisë formale. Dhe interesi i luftimit të ekonomisë formale është parimisht i qytetarëve me prioritet, pastaj është i bizneses sepse hiqet konkurenca jo lojale dhe është i shtetit që ato taksat të mos shkojnë në adresa të gabuara, por të shkojnë në buxhet dhe ato të shpërndahen konform prioriteteve të cilat i ka shteti. Titëruar ministër, dhe kjo është një ofertë e cila atë potencial një herë se asnjë nuk do të vëshëja problem për korporata dhe për Kosova tashmë do të hapë në dyjët investimeve të reja, interesimit për të ardhë investitor të ri në Kosovë, jo vetëm të huaj për këta vendor, dhe kjo do të jetë një mundësi e re për vendet të reja të punës, për shtim të buxhetit dhe për shtim të miqenis tonë socialit i cilat për çdo ditë po kërkohet nga opinioni publik. Këto reforma dhe gjitha këto privilegjet të utilizojnë ato biznes në cilat janë bizneset të reja, bizneset të cilat do të ofrojnë në treg një shërbim, një prodhim të ri, dhe kjo është mundësi e re që i te i kalon disa privilegja që i ofrojnë shtetet e tjera. Pras këra lehtësirave që jënë promovuar se që promovohen, po promovohet një partneritet dhe një dialog konstruktiv, dhe për këtë vërtet në emë të biznes dhe totës ekonomike e falenderojmë ministrin Beqaj, dhe ky vendim sot duhet të analizohet nga disa dimensione. E para është dimensioni ekonomik, sepse vërtet Kosova ka nevojë për një zhvillim dhe besoj një pakë e tillë do të jetë një funksion të zhvillimit, ku të jenë të inkorporuar jo vetëm do të thotë faktorët ekonomik vendor, por ata ndërkombëtar. E dyta duhet të analizohet nga dimensioni futurologjik, sepse ka të bëjë me të rritmin e biznesit dhe kreativitetin e tyre që është garancë e ardhmërisë së Kosovës.
por nuk duhet të anashkalohet edhe rëndësia apo aspekti social ose human I këtyre lehtësira që ka të bëjë me shoqërinë e të hendikepuar në Kosovë, që është një shoqëri bukur e madhe dhe besoj që vendime të tilla këtë kategori të shoqërisë kosovare do ta bëjnë si pjesë e proceseve dhe jo barë e Kosovës dhe proceseve. Sa I përket pjesës tjetër të listës së lëndëve të para, ne tashmë si Unitet Amerikane kemi kontaktuar antarësinë tonë dhe shpresojmë që deri në fund javës tashmë do ta dorëzojmë listën e gjitha lëndëve të para, të cilat duhet lirohen më tej dhe që do të ndikojnë në zhvillimin e matem sektorit planetari.